A ka dek vokti disave? Ja, nuk besoj që ka dek vokti disave. Nuk, jo, nuk mendoj, ajo është Po me njëra nej prej- disat bon halo, po a është in, po du me të vetë. A është in halo me bo diss? Pa i këtu të na bajagi është in, se e kena vrejt edhe kur të lëshon dikush far llafi, far diçka që ajo bëhet ma viral se sa këtë kunga ndoshta. Okej. Që që ka thonë këtu për fisin, ose për ato, ose për këta. Është hala e potencume. Dissi o interesant, është pjesë e hip-hopit, tona ku qon ajo, A do të dissi me konë veç pjesë e muzikës, a do të më konë ma shumë? Po. A menon që na e kena një tendencë me qu ma shumë se sa një Po, një ajo, art. Po, ajo art, so, na art pi perëndimit. Pi perëndimit art ajo ku e quajmë dissin në çfarë shkolle shkon. Po, normal që ti kur disirate kur asi ajo ndoshta edhe o mendu ose s'o mendu, po rezultati do të tona me qëndru mbas asaj. E mundet, nëse është MC-ski, atëherë mundet me pas lëshime, po mundet edhe me hi pak. A të ka disirat sing në kush nërë? Po s'po di, ja, nuk s'po di. Qysh ja, a e kishe kthy dissin a i kuj me disirat? A e veç e kishe lonë? Po, isha, ashtu, ishëm varë prej kush pe bën dissin, qysh, çfarë pozicioni o, pse po bëhet ai diss. Okej.